O normalisht unë kam kaluar atje vitet shumë mrekullueshme, duke pasur sukses 2 vjet e gjys, edhe jam mirënjohës për sa kam kaluar aty. E vlerësojmë shumë si ekip, sepse ka cilësi dhe ka vite që është pjesëmarrëse në Kupat e Evropës, por ne jemi vllaznia. Do të thonë, kemi besim te grupi, deri tani s'kemi pse të kemi presion. Thjesht do shkojmë atje normalisht me lojën që kemi treguar deri tani dhe besoj që do arrijmë që të marrim një rezultat pozitiv. Nga ja një javë një fitur dhe besimin e të rënjë, të shmi një njësë formacionit. Si knaqë me atë që para po jepi për vazhdim? Po, normalisht jam i knaqër, sepse normalisht do futbolist ka atë kohën e vetë, do kohën e vetë që të ambientohet me grupin, sepse unë dje që ka marrë dhe vonë, i fundit, dhe mbëhet shumë qefi që kam filluar dhe të kryo besim të këstafi dhe të këtranjeri, edhe shpresoj t'jo është problem, t'jo është problem për mirë. Ka një emocion më shumë për ju në përballje me Laçin? Po normalisht, sepse kur je ish, emocionet janë, por thjesht jam i fokusuar tek ekipi im, edhe shpresojmë që marrim një rezultat pozitiv. Iluzi, duke qenë se keni luajtur rreth 2 vite në Laç, çfarë sugjeroni si duhet shkojë vllaznia, duke ditur edhe situatën atje, edhe lojën si duhet Laçi, çfarë duhet të ndryshojë vllaznia për këtë ndeshje? Pikë së pari, Laçi ka një karakteristikë që është një ekip agresiv. Edhe unë mendoj që atje duhet shkojmë me qetësi. Normalisht duhet t'i përgjigjemi me të njëjtën monedhë dhe ne agresiv, por me qetësi, sepse nuk e kemi as shumë atë presionin e pikëve, kështu që jemi në një rast më komod. Keni vetëm pak muaj në shkodër, i kënaqur me atmosferën, me ambient që ju ka pritur? Shumë i kënaqur, mund të them që Vllaznia ka një ndër tifozët më të mirë në Shqipëri, edhe shifet edhe në qytet, që është një ambient shumë shumë miqësor. Normalisht edhe kur rezultatet janë mirë, edhe të respektojnë. Kjo është gjë e mirë dhe shpresojmë të vazhdojmë kështu, sepse na ndihmojnë shumë edhe për ecurinë e ekipit. Një gol në Laç që nuzi për ju do të ishte kënaqësi patjetër. Do festoni të si qenoni Laçin në Razit? Nuk e besoj, nuk e besoj. Në janar shikohet kontrata juaj, janar është afër. Çfarë do të më tarmë duhet? Po do shohim si do vlerësojnë edhe stafi teknik, në qoftë se janë të kënaqur me mua. Do të shkëlash të vazhdojmë vllaznin? Po, normalisht po. Faleminderit. Faleminderit.